Përmbledhje prej 20 tregimesh nga Osman Demiri, kthimi në të kaluarën është promovuar para publikut Gostivaras dhe dashamirëve të fjalës së shkruar në qendrën Aiken në Gostivar. Demiri, i cili për publikun e gjerë njëhet si profesor dhe punëtor i filmit, në promovim tha se me shkrim është marrë që në rinin e hershme, por siç theksoi ai, tani është koha për të publikuar tregimet nga fëmijëria e tij, të cilat janë një lloj nostalgjie për të kaluarën. Kjo është periudha e familjes time. Praktikisht gjithë ajo që sot një triu ose një fëmijë si mungon në këtë hapësirë, në këtë zhvillim enorm të teknologjisë, të shoqërisë, ajo që na mungon neve, për shembull, fëmijët sot s'din të luajnë, s'kan ku luajnë për jashtë, në borr, s'kan atë dashurinë prindore, nuk e kanë si e kanë pas përpara. E gjithë kjo që na mungon, faktikisht më shtyu mua që të bëj një, si them, një retrospektiv, një kthim të kaluarën dhe të qesë në letër. Libri Kthimi në të kaluarën është një botim i pavarur dhe është recenzuar nga Sabina Darova, shkrimtare që jeton dhe vepron në Itali, dhe është redaktuar nga poetja Rozafa Shpuza. Botimi i librit të parë në prozë të Osman Demirit është mbështetur nga Ministria e Kulturës. Demiri ka lindur në Kumanov në vitin 1965 dhe për më shumë se 3 dekada jeton dhe punon në Gostivar në fushën e fotografisë artistike dhe filmit. Ai është i angazhuar edhe si profesor në Universitetin e Tetovës.